أنجنر جدد الجمهورية مبليضا مسلما نترشي ذا شيفا مزويتي ذا رين مزويتي ذا كناتشا مزويتي درس أنجنر نكون بمضان بار بورتكا دوش مر باشا زوتن دشكا يني عرض متمير ذا مدبوكر سساتي كيني شكوار فاتما مسلمي الله باس بشروار ترسمتون غانس ابن ماليكو سبي غامير صلى الله عليه وسلم كظام إن في الجنة لسوقا يأتونها كل جمعة إن جنة كا ترق شرشي وان تبهم ku vinën të njerëzit gjenet lit mblidhen gjithë ditë të gjumas. Në gjenet, njerëzit për pas që janë në palatet e tyre, në shtëpijat e tyre, vend banimet e tyre, dhe knaqen duke ishju të mira të Zotit, pa ju për zikë kush. Me gjithate edhe atje, ndjenjë nevoj më u taku me njerëzit e tjerë, më u të bu bashkë. Qështë ndjenjë këtë dynja, apo qështë e ka ndjenjë këtë dynja nevojën, më u taku njerëzit me zveti. Në këtë dynja, njeri u cilin nuk bashkohet, nuk takohet me njerëzit e tjerë, a i gradualisht mërë cilësi të njerët e egrë. Sepse Allah ka kriju të atil që dohet të takohet edhe ka nevoj të takohet me të tjerë. Thujnë dashma ndryshe, njerëzit për pas që knaqen, apo pas që knaqen dhe janë duke shijuar të mirat e Zotit në gjennet, ju bjen men dhe kanë qef, ju bjen men takimet, tregjet, pazare që themi ne këto, që janë dalë njerëzit, e shumë njerëzit në për pazarën trek, dalin me ble, po dalin me pa. Dalin me pa. A marrën dhe që ka nuk marrën, për dalin me pa dhe më taku me njerëz. Edhe me pa njerëz, mi që dashamir është dita ku takohë njerëzit, po të një të kohë edhe mi pa malin që kanë qitë njerëzit, që kanë ekspozu, ndoshta dhe që ka marrën prej tina. E sa që janë gjenet atje, ju kujtojnë këtu takime që i kanë bo në këtë dënja dhe shpresojnë të shumë pas edhe në gjenet edhe ato takime, të bime, e qarshi që shik në pas në dënja. E Allahu u hapletësen, të barë kjo vëtale, edhe këtë dëshirë. Pra për thëtë pejgamberi, sallallahu aleyhi wasallam, në gjenet, çdo ditë gjumaje, mblidhen muslimant në qarshi. Çdo ditë gjumaj, gjenet nuk ka ditë dhe natë, nuk ka sabah e akshëm, nuk ka terë e dritë, nuk ka. Por ka thonë çdo ditë gjumaj, ka për qëllim në kohë interval kohor, sa pej ditës gjumas dhe ditën gjumaj tjetër, pra 7 ditë. Sa është një interval kohore një javë, aqë kohë edhe ta kohën, gjenet litë të bohën në gjenet në një vend. Dhe shifën me zveti, dhe rrinë me zveti, dhe knaqën me zveti. Shofi për pas që shofin njerëzit, njën i tjetërin, atë u paracesin, u qesin për para me lachet, edhe lojët të ndryshme, të ushqimeve, të mirave, që shi ka qitë këtë dënjan pazar njërësit. Përmim për nxha me gjliseve të dënjas. Por në këtë dënja, o doftë me dhampare për me marë diqka. Ndërsa në gjennet, në konëve me dhampare, por qka dush merë.
Dhe ato të mira që paraqesin me laqet në treg aty, janë shumë herë më të mira, se sa nuk diskutohet. Mira të kësaj dënjaj, po, bile, edhe më të mira, se sa të mira që i ka në përgjenetet e tyre. Pra të mira treja, i shijojnë dhe përjetojnë muslimant. Për ndryshe, ata nuk kanë nevojë me blikë kur gjë, por mja kujtuhet mira të kësaj dënjaje dhe mjë shtu e knatësia edhe më shumë atyre rëbët zotit. Pastaj përthat pejgamberi vazhdem sallallahu aleyhi wa sallam. Pra shdo ditë gjemaje, e kja e përkutu se dita gjemaje se ka vlerën e vetë. E ka vlerën e vetë këtë dënja e për hirtë shejtërisë së saj edhe nëherët atje e ka vlerën e veçanë dita gjemaje. Andaj, duhet të dallojë muslimani ditën e gjemaës prej ditëve tjera se Allahu e ka dalluar. Pastaj përthet pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, fattahabbu rihu shimali fattahthu fi wujuhihim wa thiyabihim fayazdadun husnan wa jamala. Dhe ju fryn aty në një erë këndshme. Ju fryn aty në një erë, erkje cila o sjell aromë në ftyrat e tyre edhe në trupin e tyre, në teshat e tyre, në ftyrat e tyre edhe në teshat e tyre. Pastaj, përfëndën kë treg, kë pazar, kë qashi, edhe këthejhen të shtepijat e tyre. Fërëgjone ila ehlihim wa qadizdadu husnan wa gjemala. Kër këthejnë të shpija, këta nuk përshofin vetën, janë ba edhe matë bukur, janë ba edhe matë jeshë, matë mirë, po edhe aroma, po ju vjenë edhe me mirë se sa që kanë pasër kër janë dalë për shtepijave të tyre. O thonë atyre, familjet të tyre, fejkullu lehum ehluhum, wallahi le ka dizdet të mbahdena husnen vë gjemalen, pasha zotin, dishka e një ardhë më të mirë dhe më të bukur se sa që keni shkuar. Këta thojnë, feje kulun vë entëm vë Allah, le ka të stëtëm bahdena, husnen vë gjemala, edhe jo pas nesh e jeni ju ashtu juve bukuria dhe jeshia. Allahu, jo vetëm këta që ka zbukuru që janë dalën, qarëshien, tregë, por va ka zbukuru edhe gratë të tyre, fëmijët e tyre, familjen e tyre, sa që këta kur shkojnë të shpia, i shofin familjet e gratë të tyre, se në bëdhe më të bukura, po edhe gratë të tyre shofin borrat të tyre, se edhe këta e në bëhe le më të bukura më të jeshëm, se sa që kanë qenë më herë.